Edicioni i 8 i maratonës së Tiranës ka mbërritur, më shumë se 4000 pjesëmarrës nga Shqipëria dhe jo vetëm, do të bëhen pjesë gares e cila mbahet të dielën, duke nisur nga ora 9 deri në orën 16. Në mesin e pjesëmarrësve në maratonën kryesore prej më shumë se 40 km, është atletja Luiza Gega, e cila në konferencën për media ishte entuziaste, por e emocionuar pasi merr pjesë për herë të parë, ndryshe nga vitet e shkuara, në gjysmë maraton. Për mua ndryshe këto vite bën që fakti që do garoj në 42 km. Pra është gara, le të themi, vetme olimpike e rrugës, është gara kryesore 42 km dhe është shumë sfiduese, nuk do të jetë kaq e lehtë. Shpesh herë kur vjet dita them pse do vendosa se është shumë e vështirë, shumë sfiduese. Presidenti i Federatës Shqiptare të Atletikës, Tauland Stërmasi, tha se janë 40% më shumë sportist këtë vit në maratonën kryesore. Në orën 9 do kemi nisjen e 42 km dhe 21 km dhe 10 minuta pas saj do niset distanca 10 km dhe nga ora 9:25 do kemi nisjen e YouTube. Çdo njeri të vit kënaqë dhe t'japi më të mirën e vet. Një ditë përpara maratonës së Tiranës, në kryeqytet u zhvillua gara e vrapimit Fun Run Tirana me 2000 nxënës nga shkollat 9-vjeçare dhe të mesme, të cilët vrapuan në bulevardin Dëshmorët e Kombit. Gara së shtunës dhe kufizimet që policia ka bërë prej kësaj dite reflektuan trafik të rënduar në rrugët kryesore të Tiranës. Dua të falenderoj të gjithë qytetarët që kanë treguar durim, që kanë spostuar makinat, që kanë evituar të dalin edhe të shtojnë trafik sidomos në këtë ditë. Të dielën bllokimi rrugëve për makinat nis që në orën 8 deri në orën 16 nga bulevardi qendror, rrugët pranë stadiumit Unaza e Vogël, stacioni trenit, rruga e Durrësit e Kavajës, Myslimshyri, bulevardi Jeanne d'Arc nga kryqëzimi me uren e Gjykatës deri te ura Tajvanit dhe një pjesë e ish-bllokut.